në këtë aks. Menjëherë pas verifikimeve në terren, u vendos kufizimi i lëvizjes me një korsi, u instalua sinjalistika e nevojshme dhe u urdhëruan sondazhet gjeologjike për të përcaktuar planin dhe thellësinë e rrëshqitjes. Paralelisht, nisi monitorimi i vazhdueshëm me instrumente i terrenit dhe i strukturave dhe u kryen shpime me sonda për evidentimin e shtresave gjeologjike. Megjithatë, reshjet e dendura të shiut gjatë orëve në vijim e rënduan situatën. Të shtunën në mëngjes herët, rrëshqitja kishte avancuar ndjeshëm, duke shkaktuar një spostim mbi 30 cm të njërit krah të urës. Në këto kushte, si masë emergjente, u bllokua qarkullimi mbi urë dhe nisi menjëherë ndërtimi i një rruge provizore kalimi, e realizuar brenda natës. Njëkohësisht, u orientuan akset alternative për qarkullimin e mjeteve të rënda dhe autoveturave. Në koordinim të plotë, u njoftuan dhe përfshinë në menaxhimin e situatës Policia e Shtetit, Shërbimi Gjeologjik Shqiptar, Hekurudha Shqiptare, Emergjencat Civile, OST dhe OSHEE. Pavarësisht masave fillestare, rrëshqitja mbeti aktive dhe preku dhe bypassin provizor, duke na detyruar të shpallim bllokimin e plotë të qarkullimit për arsye sigurie. Në vijim, lëvizja e masivit u përshpejtua dhe u bë i qartë konturimi i planit të rrëshqitjes. Pas takimeve intensive në terren me të gjitha institucionet dhe ekspertët e fushës, si dhe pas analizimit të materialeve fotografike dhe topografike, u vendos mbledhja e Këshillit Teknik të përbashkët me Hekurudhën Shqiptare. Nga analiza e kryer, rezulton se shkaku kryesor i kësaj situate mbetet ndikimi i reshjeve intensive dhe të shtrira në kohë të gjatë, erozioni lumor, si dhe saturimi i masivit të tokës, gjë që ka çuar në një rrëshqitje masive aktive dhe pamundësi për ndërhyrje të menjëhershme derisa të merren rezultatet e raportit gjeologjik. Në mbledhjen e sotme, datë 24 shkurt, të Këshillit Teknik të Përbashkët midis ARRSH-së dhe Hekurudhës Shqiptare, me pjesëmarrjen dhe të stafit akademik nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit, gjeologëve të Shërbimit Gjeologjik Shqiptar, projektuesve dhe mbikëqyrësve të ngarkuar, u morën këto vendime. Ndërtimi i një rruge të re alternative përgjatë hekurudhës, në shtratin e lumit Shkumbin, për të mundësuar kalimin e trafikut deri në stabilizimin e plotë të rrëshqitjes. Rakordimi i menjëhershëm me Hekurudhën Shqiptare, Agjencinë Kombëtare të Mjedisit dhe Agjencinë e Menaxhimit të Burimeve Ujore për realizimin e kësaj rruge. Prishja e urës ekzistuese, tashmë jashtë funksionit, dhe lehtësimi i ngarkesës në trupin e rrugës së rrëshqitur deri në krijimin e një skarpate natyrale që do të mundësojë ndërhyrjen në mjetet e shpimit. Në drejtim të menaxhimit të urave dhe të mbrojtjes së infrastrukturës është vendosur sistemimi dhe disiplinimi i urave sipërfaqësore në të gjithë zonën përreth planit të rrëshqitjes, devijimi i rrjedhës së lumit që aktualisht godet trupin e hekurudhës për të garantuar mbrojtjen e saj për të shmangur përkeqësimin e mëtejshëm të situatës. Në përfundim, dua të siguroj qytetarët se çdo vendimmarrje në këtë situatë është bazuar në ekspertizë teknike dhe në parimin themelor të sigurisë mbi çdo konsideratë tjetër. Aksi Librazhd-Prrenjas është një segment me rëndësi strategjike dhe rikthimi i tij në funksion të plotë do të bëhet vetëm pasi të kemi garantuar stabilitet afatgjatë të terrenit dhe të infrastrukturës. Strukturat e Autoritetit Rrugor Shqiptar, në bashkëpunim me institucionet partnere dhe ekspertët më të mirë të fushës, do të vijojnë punën pa ndërprerje deri në normalizim të plotë të situatës. Transparenca me publikun dhe informimi i vazhdueshëm do të jenë pjesë e këtij procesi. Faleminderit. Një prezantim nga zoti Ergys Verdo, drejtori i Hekurudhës Shqiptare. Segmenti hekurudhor Elbasan Pogradec ndodhet në këtë fazë të dytë të projektit të detajuar me grantin e WBIF-it. E gjithë linja ka qenë 2012 që nuk përfshihet nga operimi dhe monitorohet herë pas here tha nga vrojtuesit e mjeteve. Vrojtuesit e linjës që bëjnë raport mujor në drejtorinë e infrastrukturës. Në kilometrin 103 700, pra në Dragostinj, pjesë e këtij segmenti, si pasojë e reshjeve të dendura të shiut dhe rritjes së volumit të lumit Shkumbin, kemi pasur problematika të shtuara në këtë kilometër, ku do shtoja masivi, jo rruga apo hekurudha, po masivi i asaj zone, ka një rrëshqitje e cila është aktivizuar me 30 vjet përpara. Pra, ky masiv, i ngarkuar nga shirat e këtyre 4 muajve të fundit, bëri të mundur nga shumë faktorë të ndryshëm si është shiu, volumetria e të qenit në këtë kilometër, si dhe lumi Shkumbin në rritje të shtratit dhe përplasje me shpatullën e hekurudhës, bëri të mundur planin rrëshqitës. Siç e tha dhe drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, Gjithë strukturat tona janë në terren, kanë marrë masat e nevojshme. Konsulentët tanë të përhershëm, si dhe ata të Fakultetit të Inxhinierisë Ndërtimit, janë prezent për të zgjidhur problematikën. Ne do marrim hapat tona, praktikisht të asaj të krijimit të asaj rrugës permanente ose persistente për pjesën e shtratit lumor, lumit Shkumbin. Do marrim masa për mobilizimin dhe mënjanimin e ujërave në atë shpat, duke bërë prita në Shkumbin. Shpresojmë që shirat mos të na ndihmojnë, domethënë mos të jenë prezent në kohën që ne po operojmë. Lehtësimi i shpatit të malit absolutisht që është shumë i nevojshëm dhe kthimi në një skarpat natyrale e gjithë zonës për mos t'u përfshirë në pjesën e planit të rrëshqitjes. Sistemimi i zonës për futjen e sondave që do na japin planet tërthore dhe sekuenciale të pjesës së gjeologjisë, ku në studimet gjeologjike ne do përftojmë koeficientin e fërkimit, sigmën, planin e rrëshqitjes, gjithë këto elementë që ne na duhet për të projektuar rrugën e re. Rrugën e re provizore apo rrugën e re të korridorit 8. Theksoj që gjithë rrugët apo hekurudhat marrin drejtim nga konsulencat që ne kemi dhe supervizioni është prezent. Konsulenca që bën hekurudhën është Suezi, është një nga kompanitë më të mëdha që WBIF-i ka kontraktuar për të bërë projektin e korridorit 8. Pra fazën e dytë që është nga Rogozhina deri në Pogradec dhe lidhja me Maqedoninë e Veriut e ka në dorë një kompani prestigjioze e cila del me një përfundim, me një detail design në marsin e vitit 2027. Aktualisht ne po bëjmë survejimin topografik, investigimin topografik, në pranverë dhe në verë do merremi me investigimin gjeologjik, për shkak të kushteve atmosferike në atë kohë bëhet dhe investigimi. Ndërkohë, do përgatiten projektet e detajuara struktural, gjithë veprat e artit do revizionohen, sikurse dhe tunelet do marrin gabaritet të reja, do rritet prezenca e sepse linja është elektrike dhe tunelet gjitha do rriten në nivel. Pra linja mund të jetë ajo ekzistuese, mund të jetë e propozuar nga konsulentët, kjo do ndodhi në marsin e 2027-ës. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Ardian Bylyko, drejtori i Shërbimit Gjeologjik Shqiptar. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Nga ana e Shërbimit Gjeologjik Shqiptar, një informacion përmbledhës rreth fenomenit që ka ndodhur. Sot ekipet, pavarësisht punës që ka filluar që ditën e shtunë, i bjen data 21, mos gaboj, kanë bërë matjet, monitorimin e fillestar, ta quajmë, duke vazhduar më pas me analizën e fakteve. Natyrisht, zona për cilën bëhet fjalë, ashtu quajtur arat e Gurrës, është një zonë që nga pikpamja gjeologjike, në përbërjen e saj, apo në litologjinë që i themi në gjeologji, përbëhet nga shkëmbinj terrigjen, copëzor, inerte, apo të njohur ndryshe si mollasa. Këto kanë tendencë që në rastet e reshjeve të shumta të akumulojnë sasira të konsiderueshme ujë, ashtu siç kanë edhe pjesën tjetër të drenimit të tyre. Por, duke pasur parasysh nga dhjetori i vitit 2025 deri në shkurtin e vitit 2026, tani që jemi duke folur, sasia e reshjeve ka pasur trefishin në krahasim me dy vitet e mëparshme. Është një fenomen që njihet me fenomenin e mbingopjes të strukturave dhe veçanërisht në një strukturë si kjo në formën e hinkës ka dhënë maksimumin e mbingopjes duke rezultuar si faktori kryesor. për çedimin e të gjithë strukturës si dhe të elementëve të infrastrukturës që ndodhen në të. Shërbimi gjeologjik është duke vazhduar me gjithë pjesën tashmë të studimit të thelluar, që do të thotë do të paraqesi rekomandimet pranë autoriteteve përkatëse për sa i përket rekomandimeve të studimit të thelluar të gjeologjisë, të lidhura këto me interpretimet e rezultateve të gati 480 deri në 500 metra linear shpime, të cilat do të shpërndahen sipas zonës që do të vendoset nga ekspertët, si dhe kryerjen e një serie analizave fiziko-mekanike, qoftë në pjesën e kampionmarrjes, ne i konsiderojmë struktura në gjendje të ruajtur dhe ato të strukturave në gjendje të paruajtur, copëzore apo të prishur. Falë kësaj pune, marrja e rezultateve do të bëjë nga ana jonë dhe interpretimin e të gjithë rekomandimeve që shërbimi gjeologjik do të bëjë në lidhje me këtë situatë. Ju faleminderit. Do vijojmë me një prezantim nga zoti Besmir Beja, drejtori i përgjithshëm i Doganave. Faleminderit. Drejtoria e Përgjithshme e Doganave dhe strukturat e saj e kanë trajtuar me shumë kujdes situatën e krijuar, në mënyrë që të mos pengohet kryerja e formaliteteve doganore, bazuar në alternativat e lëvizjes së mjeteve. Deri në përmirësimin e situatës rrugore, është vendosur përdorimi i zyrave doganore kufitare si më poshtë, Në Bllatë, për mallrat që hyjnë në territor nga Republika e Maqedonisë së Veriut apo vende të tjera përmes saj, si dhe në Kakavijë, për mallrat që hyjnë në territor nga Greqia apo vende të tjera përmes saj. Janë marrë të gjitha masat e nevojshme për plotësimin e nevojave logjistike dhe personelit, shtesë doganor për degët kufitare në Bllatë dhe në Kakavijë, në mënyrë që të mundësohet kryerja e procedurave doganore në një kohë sa më të shpejtë, në përgjigje të fluksit të shtuar, deri në përmirësimin e situatës. Nga ana e Drejtorisë së Përgjithshme të Doganave, janë marrë kontaktet e nevojshme me autoritetet homologe të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe është gjetur mirëkuptimi i plotë nga ana e tyre në ndihmën për zgjidhjen e kësaj problematike. Më konkretisht, pala maqedonse do të mundësojë që nga pika e Bllatës Kalimin e kamionëve ose trajlerëve të ngarkuar nga nesër ora 12 deri në orën 10 të darkës për çdo ditë në vijim. Po ashtu, kamionët që janë të pangarkuar mund të kalojnë përgjatë 24 orëve. Këtu ju lutem vini re që në këtë pikë doganore, pala maqedonse nuk lejon kalimin e produkteve ushqimore me origjinë shtazore si dhe botëve të naftës. Këto lloj kategorie duhet të kalojnë nëpërmjet Kosovës. Për ato kamionë që kanë hyrë tashmë në territorin doganor të Republikës së Shqipërisë, të zhdoganuar apo nën regjimin e tranzitit të brendshëm, nëpërmjet zyrës doganore Qafë-Thanë, duhet të dalin përsëri nëpërmjet kësaj zyre doganore dhe të futen nëpërmjet Bllatës. Zgjidhja teknike që ofrohet është përdorimi i procedurave të regjimit të tranzitit të jashtëm kombëtar, konform Kodit Doganor të Republikës së Shqipërisë. Ky regjim mundëson procedurën e tranzitimit të mallrave nga një pikë doganore në një tjetër, duke kaluar përmes një territori tjetër jashtë territorit doganor shqiptar. Kjo zgjidhje po ashtu është dakordësuar edhe me palën maqedonase. Drejtoria e Përgjithshme e Doganave do të informojë në vazhdimësi publikun dhe operatorët tregtarë e doganorë për çdo ndryshim apo lehtësi të shtuar në vazhdimësi. Faleminderit. Faleminderit. Fjala për zotin Aki Çako, drejtor i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. Atëherë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile si institucion përgjegjës për zvogëlimin e riskut dhe koordinimin e të gjithë institucioneve në nivel kombëtar në rastin e menaxhimit të emergjencave civile dhe të fatkeqësive natyrore është vënë menjëherë në dijeni për problematikën e krijuar në bllokimin e aksit rrugor Librazhd-Prrenjas dhe menjëherë ka komunikuar dhe ka vijuar kontaktet intensive me autoritetin rrugor si institucioni kryesor në i drejtpërdrejtë i menaxhimit të kësaj situate, duke pasur parasysh që një nga misionet kryesore të mbrojtjes civile është pikërisht jeta dhe shëndeti i qytetarëve, janë vënë në dijeni dhe kemi komunikuar pothuajse në mënyrë të drejtpërdrejtë mediatike apo dhe në komunikim me të gjitha strukturat vendore, duke angazhuar dhe ngritur në gatishmëri të plotë strukturat e emergjencave në nivel vendor, rajonal dhe kombëtar. Qendra Kombëtare e Emergjencave Civile. është tashmë në gatishmëri të plotë 24 në 7 për të komunikuar drejtpërdrejti për të gjitha nevojat që do të ketë ky komunitet përreth këtij segmenti, por njëkohësisht edhe për të orientuar dhe për të qartësuar saktësisht edhe lëvizjen e qytetarëve apo për të përcaktuar hotspotet e nevojshme në rastin se do të në rastin e një nevoje tjetër që mund të dalë për shkak të bllokimit të kësaj të këtij aksi rrugor. Duhet të theksoj se në dokumentin e vlerësimit të riskut të përcaktuar me akt normativ, një nga fenomenet natyrore është edhe rrëshqitja, bllokimi i rrugëve apo rënia e orteqve dhe në këtë rast jemi pikërisht në rastin e një emergjence të rrëshqitjes së masive, e cila do të dojë patjetër sigurisht ndërhyrjen apo dhe koordinimin e të gjitha institucioneve. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile është në gatishmëri të plotë me të gjitha institucionet në nivel qendror dhe strukturat për çdo nevojë, qoftë me Forcat e Armatosura, Policinë e Shtetit, urgjencën mjekësore apo dhe dhe mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi për të mbështetur autoritetin rrugor dhe të gjitha institucionet e tjera deri në në hapjen e aksesit të plotë të këtij segmenti. Faleminderit. Faleminderit. Së fundmi një prezantim i shkurtër i masave të marra nga Policia e Shtetit, zoti Dhimitraq Ziu, drejtor i Departamentit të Sigurisë Publike. Faleminderit. Policia e Shtetit si institucion përgjegjës për garantimin e rendit dhe sigurisë publike, si dhe sigurisë rrugore, me marrjen e njoftimit për dëmtimin e aksit rrugor, ka shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes, ka marrë masa të sigurisë, ka ndërprerë menjëherë lëvizjen e mjeteve, ka kontaktuar në mënyrë të menjëhershme me autoritetin rrugor dhe me subjektet të cilat punonin, kryenin punime në këtë aks, ka vendosur normat dhe rregullat dhe ka devijuar lëvizjen e mjeteve në akse të ndryshme sipas njoftimeve që ka bërë autoriteti rrugor shqiptar. Nisur nga fluksi i madh i mjeteve dhe nga problematika në rritje, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit hartoi një plan masash të detajuar ku shërbimet e Drejtorisë Vendore të Policisë Elbasan, Korçë dhe Drejtoria e Policisë Kufirit Migracionit morën masa të posaçme në lidhje me masat për sigurinë rrugore në të gjitha akset rrugore ku përfshiheshin të gjitha mjetet të cilat do të lëvizin drejt vendit ku kishte ndodhur dëmtimi. Për këtë qëllim u dërguan masa shtesë ndaj shërbimeve të policisë rrugore, u dërguan shërbime me uniformë, po kështu u dërguat edhe nga Drejtoria e Policisë Rrugore, njësia e posaçme operacionale e Policisë Rrugore dhe në të gjitha akset u vendosën shërbime ku vazhdojnë të jenë dhe sot dhe këto shërbime funksionojnë 24 orë pa ndërprerje për të garantuar një siguri rrugore dhe një normalitet për të gjithë qytetarët që lëvizin drejt këtyre akseve. Drejtoria e Policisë Migracionit dhe Kufirit ka marrë masa dhe orienton nëpër pikat e kalimit kufitar të gjithë përdoruesit e mjeteve në lidhje me situatën për të cilën ka ndodhur, si dhe për drejtimin e lëvizjeve në akse të ndryshme, duke respektuar të gjitha normat e rregullat që ka përcaktuar autoriteti rrugor. Detyrat të posaçme të punonjësve të policisë në këto akse rrugore është ndalimi i lëvizjeve drejt vendit ku është dëmtuar aksi rrugor, orientimi i drejtë i lëvizjes dhe sipas njoftimit që ka bërë autoriteti rrugor shqiptar, zbatimi i kërkesave të kodit rrugor. Unë dua të përfitoj edhe nga rasti këtu që t'i bëj një thirrje drejtuesve, përdoruesve të mjeteve që të jenë të qetë dhe të zbatojë të gjitha rregullat dhe normat që janë vendosur nga autoriteti rrugor shqiptar dhe nga policia e shtetit. Ju bëj me dije se policia e shtetit garanton siguri dhe ka prezencën e punonjësve të policisë në të gjitha akset rrugore dhe në të gjitha vendet ku janë me risk. Po kështu, kërkoj që nga çdo qytetar apo drejtues mjeti për çdo problem që mund të ketë, të njoftojë te 112-a, pasi ne i kemi të gjitha kapacitetet për t'u gjetur në kohë dhe për zgjidhjen e situatës. Ju faleminderit. Faleminderit. Në vijim të prezantimit nga gjithë drejtuesit e institucioneve, janë vetëm një pjesë e institucioneve të angazhuara që lidhur me me adresimin e kësaj problematike, mund të vijojmë me pyetje nëse ka. Përshëndetje, Ermelinda Hoxhaj. Kam një pyetje. Thatë që kemi rënë dakord, kemi marrë vendim për ndërtimin e një rruge të re buzë Shkumbinit. Sa kohë do mbajë, pra sa sa kohë do duhet për t'u bërë rruga e re, ndërkohë që gjithë juglindja tashmë është totalisht e izoluar. Thatë edhe diçka tjetër sa i përket reshjeve intensive dhe erozionit lumor. Mund të na thoni pak se sa më sipër ka qenë niveli i reshjeve, sepse qarku i Elbasanit, të paktën nga të dhënat e Institutit të Gjeoshkencave, nuk ka qenë asnjëherë me as me me vijën portokalli, pra që ka qenë ka pasur mbi 90 mm reshje për 24 orë dhe aq më pak me sinjal të kuq. Pra nuk ka qenë asnjëherë në hartën e kuqe, të paktën për muajin shkurt. Edhe për sa i përket erozionit, është për shkak të punimeve që janë bërë për pjesën tjetër të rrugës, është një shqetësim që është ngritur dhe nga banorët gjatë këtyre ditëve që kanë mbetur dhe pa akses për të lëvizur. Besoj që është drejtori i ARRSH-së foli për pjesën e ndërtimit të ri të rrugës, pastaj është Autoriteti Rrugor Shqiptar ka një mobilizim total për zgjidhjen sa më të shpejtë dhe të sigurt të këtij aksi të ri rrugor. Por paraprakisht unë po them që ky aks i ri është një gjatësi minimumi të 1.3 kilometra, kështu që nuk mund të themi një afat konkret kohor. Lidhur me pjesën e marrjes së inerteve, unë vazhdoj ta përgënjeshtroj që fenomeni të ketë ndodhur për shkak të marrjes së inerteve, pasi ka pasur një kontroll nga ana e Inspektoriatit Kombëtar të IKMT-së, të Mbrojtjes së Territorit, i cili ka verifikuar të gjithë dokumentacionin dhe aty nuk ka asnjë lloj shkelje nga ana e kontraktorit të ngarkuar me punimet. Gjithashtu bindjen time e bazoj Erozioni lumor, po, patjetër, por po them Erozioni lumor është fenomen natyror. Ne Jo, absolutisht jo. Ne në Këshill Teknik ne pamë të gjitha hartat në në Google Earth, u kthyem pak në kohë dhe në atë segment, specifikisht në atë zonë, kemi një erozion të vazhdueshëm ndër vite. Unë mund të them që në vitin 2015 distanca midis trupit lumor dhe shinave të trenit ishte 35 metër. Ndërkohë që në vitin 2023 kjo distancë kishte shkuar në 17 metër, se në 2023 është edhe viti i fundit që mund të merren pamjet nga Google Earth. Këtë e keni lehtësisht verifikueshme. Ka pyetje tjetër? Televizion, nuk e di dëgjohem. Miguel Aneli, Syri Televizion. Pyetja është për zotin Bonati, në fakt kam dy pyetje. A është bërë një hetim administrativ për të nxjerrë arsyet dhe përgjegjësit për situatën e krijuar në disa akse të vendit tashmë sepse rrëshqitjet e dherave janë jo vetëm në në këtë aks, si edhe a do mbajë përgjegjësi uh, politike Qeveria juaj për dëmin ekonomik që po i shkaktohet si dhe problemet e mëdha sociale të jetesës përditshme me të cilat po përballen aktualisht qytetarët pikërisht nga kjo shembja e rrugëve, sidomos e aksit Librazhd-Prrenjas, si dhe u përmend që do ketë një studim më të thelluar gjeologjik për aksin rrugor, por kur mund të kemi nëse mund të jepet pak a shumë Një kohë e përafërt për hapjen e aksit Librazhd-Prrenjas. Domethënë, sikurse u thanë edhe nga nga drejtuesit e institucioneve kryesore, po merren të gjitha masat për të analizuar shkaqet që vijnë. Nga sa verifikohet deri tani, të paktën nga konstatimet e deritanishme që do jenë edhe më të thelluar nga ë Instituti i Shërbimit Gjeologjik Shqiptar, verifikohet që këto vijnë për shkak të erozionit. Po koha do jetë hap pas hapi. Tani jemi të fokusuar në zgjidhjen e problematikave që janë. Sikurse ju mund ta shikoni janë të gjithë institucionet të angazhuara për të marrë të gjithë masat në mënyrë të koordinuar për të adresuar problematikat e deritanishme. Faleminderit. Ndoshta, ndoshta ju nuk e dëgjuat mirë drejtorin e, e doganave, të cilat janë masa që po merren me shumë seriozitet dhe në kohë rekord, por këto janë fatkeqësi edhe natyrore që nuk mund të zgjidhen. Ato mund të fillojnë që tani lëvizjen, që do të thotë nga vendi ku janë stacionuar, mund të drejtohen drejt Qafë Thanës dhe nga Qafë Thana mund të shkojnë në Bllatë. Nga nesër në orën 12, kryhet lëvizja zhdoganimi në Bllatë. Pra kjo është sigurisht procedurë e rregullt e transportit të mallrave që secili prej drejtuesve të atyre automjeteve janë mësuar me këtë lloj natyre transportit të mallrave. Nuk ka asgjë të jashtëzakonshme në këtë lloj lëvizjesh të këtyre lloj mallrave ose këtyre lloj transportuesve. Edhe nëse mundem, pra është procesi i zakonshëm që drejtuesit e automjeteve trailer, cilët cilët udhëtojnë në kilometra të tëra, në vende të ndryshme, të mund të marrin vetë masa për t'iu përgjigjur natyrës së punës që ato kanë. Hamit Yziraj nga Vizion Plus. A cënohet gjurma apo aksi i ri që është duke u ndërtuar pra i korridorit të tetë? Pyetja e parë dhe zotin Besmir Beja, ju e përmendët pak masat që janë marrë për shkëmbimet tregtare mes vendeve fqinje pra Shqipërisë, me Maqedoninë e Veriut si dhe me Greqinë. Në fakt Shqipëria me këto dy vende ka 10% të totalit të tregtisë së jashtme në një hark kohor njëvjeçar. Për këto kamionët që kanë ngecur në këto tre ditë deri më tani, a ka ndonjë masë konkrete pasi më shumë janë produkte shtazore që mund të kërcënojnë dhe sigurinë ushqimore tek qytetarët, si për qytetarët shqiptarë, por edhe të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut apo të Greqisë. Dhe zotin, për zotin Ergys Verdho një pyetje. Përveç hekurudhës së Pogradecit, po për këtë hekurudhën Tiranë-Durrës se u folën për të mbyllur punimet 2025-ën, po akoma janë duke u shtyrë. Faleminderit. Rezultatet e shërbimit gjeologjik shqiptar, konkluzionet e shërbimit gjeologjik shqiptar mund të na japin një përgjigje më të saktë, megjithatë nga pamjet fotografike dhe topografike që ne analizuam, ne kemi shumë të qartë dhe të bindur si autoritet që rrëshqitja vjen nga poshtë dhe eskalon në një efekt domino duke u ngjitur sipër, kështu që unë nuk do e lidhja fare aksin e ri rrugor të korridorit 8 me problemin e hasur. Sa i takon transportit ndërkombëtar të mallrave, ato që janë aktualisht stacionuar, siç e përmenda, do dalin nga pika doganore e Qafë Thanës dhe do futen në pikën doganore të Bllatës. Sigurisht që natyra e këtij lloj transporti, edhe kur janë mallra që janë të ndjeshme, kryhet në kushte të tilla, pra janë procese frigoriferike, të cilat sigurojnë ruajtjen dhe sigurinë e çdo lloj produkti që ato transportojnë. Sepse prezumohet që transporti ndërkombëtar përfshin kilometra të tëra dhe ditë të tëra të atij transporti. Pra është një praktikë e zakonshme pune që ato të ruhen në kushte normale. Për sa i përket korridorit 8 dhe Tiranë-Durrësi bën pjesë në korridorin e 8, është e vërtetë që është shtyrë. Kjo është shtyrë për shkak se shpesh herë e kam shpjeguar për shkak të komponentëve të cilët vijnë vit pas viti. Pra në 2014 unë ndërmora një projekt i cili nuk ishin plotësuar komponentët e tjerë. Komponentët e tjerë kush janë? Stacionet, elektrifikimi dhe revizionimi i gjithë veprave të artit të atij projekti. Mbasi u mor miratimi dhe shtesa e kredisë për të revizionuar të gjithë veprat e artit, u reflektua puna. Dhe mbasi u kryen gjithë procedurat për pjesën dhe financimin për stacionet, u krye procedurat dhe tashmë kemi në majin e këtij viti, qershor, përfundimin e gjithë stacioneve të Tiranë-Durrësit. Elektrifikimi është në proces tenderimi nga WBIF me fondet grant 13.5 milion, 13.5 milion kredi e butë me EBRD-in dhe shpresojmë që t'i marrim të gjithë miratimet nga banka që të vazhdojmë me lidhjen e kontratës, besoj se të jetë vera. Miratimet nga banka nuk janë në dorën e autoritetit hekurudhor, pra janë në dorë të, prandaj vonohen burokracitë e shumta. Këto projekte të mëdhaja gjithmonë kanë burokraci dhe zgjatjet në afat. Për sa i përket reshjeve të shiut që janë me ngjyrë të verdhë dhe jo ngjyrë të kuqe, ju siguroj që pellgu ujëmbledhës i Shumbinit nuk përmbledh vetëm zonën Librazhdit dhe të të Elbasanit, po ka një zonë shumë të madhe. Shirat kanë qenë shumë intensiv dhe 4 muaj ne kemi mbi ngopje të strukturave të skarpallave tona. Më vjen keq që e trajtoni për të gjetur fajtorin, në vend që të gjeni se si duhet të jemi përpara me gjithë elementët tanë për të vazhduar punën. Jemi pak bashkëpunues. Kam edhe një pyetje. Joana Preja nga Report Televizion. Zoti Kozeli, ju folët për një terren që ndikohet nga mbingopja e ujërave. A ka ndikuar në shembjen edhe punimet për segmentin e rrugës në Korridorin 8? U tha këtu po ashtu se masivi i asaj zone ka një rrëshqitje të aktivizuar 3 vjet më parë. A është marrë në konsideratë kjo rrethanë kur është vendosur që ky segment i ri të kalojë të vendoset të kalojë në në këtë zonë? Po ashtu mes shkaqeve përmendet edhe erozionin e lumit Shkumbin. Nëse shkaqet që ju përmendet do t'i ndanit me përqindje për ndikimin që kanë patur, në çfarë mase ka ndikuar erozioni lumor? Edhe disa pyetje për zëvendës ministrin. A keni dijeni nëse janë kontrolluar lejet për shfrytëzimin e inerteve? A ka pasur kontrolle? Nëse janë zbatuar brenda kritereve ligjor? Nëse po, çfarë keni evidentuar? Edhe a ka pasur gërryerje të lumit pranë rrugës së shembur te ura e Dragostunjës? Nëse po, nga cila kompani? A ka pasur gërryerje ke rruga e shembur pranë lumit të Dragostunjës? Nëse po, nga cila kompani, nga këto lejet që janë dhënë? Faleminderit. Lidhur me lidhur me mbingopjen, me mbingopjen nga uji, këtë jua konfirmoi edhe drejtori i Shërbimit Gjeologjik Shqiptar, por ky nuk është një fenomen i konstatuar nga autoriteti rrugor, por ky është një fenomen shkencor i konfirmuar nga gjithë institucionet përkatëse. Lidhur me masat e ndikimit lumor, nëse unë mund të arrij të t'i përcaktoj në përqindje, nuk besoj se është askush në gjendje t'i përcaktojë në përqindje. Ai thjesht konstatohet si fenomen dhe adresohet në në, në vijim duke bërë masat mbrojtëse. Ë thatë a ka ndikim rruga e re? Besoj se ju përgjigja më parë, megjithatë po përgjigjem sërish. Rruga e re nuk ka një lidhje të drejtpërdrejtë ose nuk ka asnjë fakt shkencor që ta lidhë rrugën e re, por unë di të them që një komponent shumë i rëndësishëm i rrugës së re të korridorit 8 është edhe mbrojtja lumore e lumit të lumit Shkumbin, të cilën ju e gjeni të realizuar të përfunduar në akset fillestare në Fushë Labinot. Dhe ky është një nga komponentët më të rëndësishëm pikërisht është identifikuar një problem i tillë në këtë në këtë aks rrugor me që është edhe ujëmbajtës. Nuk e kam informacion të saktë lidhur me pyetjen tuaj, po di që gjithë strukturat janë të angazhuara maksimalisht për të bërë gjithë verifikimet përkatëse që mos kemi problematika të kësaj natyre. Nga zoti Bylyku që ajo zona është problematike për sa i përket përbërjes, është mollasa, më duket përmendët emrin. Tani duke ditur ne situatën, pra përbërjen gjeologjike të tokës aty, kur bëjmë vepra publike, a i bëjmë për një kohë 10 vjeçare, 20 vjeçare apo përgjithsisht bëhen me një kohë 100 vjeçare veprat publike që t'i mbijetojnë edhe këtyre katastrofave të themi, edhe rrëshqitjeve dhe erozionit edhe mbingopjes nga reshjet që nuk i kemi parë aq shumë. Si është situata? Po, pyetja pyetja juaj është shumë e drejtë dhe po ta shikoni në këto formacione stabiliteti pra i infrastrukturës edhe i ambientit ka ekzistu për një kohë të gjatë. Dhe këto janë fenomene gjeologjike që njihen. Pra, ka pasur për një periudhë të caktuar 50 vjeçare, 60 vjeçare dhe në nivele maksimale. Çfarë ndodhi këtë radhë? Ka ndodhur pra siç ka shumë raste që unë jam i sigurt që një pjesë e mirë këtu e dinë edhe në vendet në situatat e ngjashme në vendet e ndryshme, falë reshjeve kanë ndodhur situatat e rrëshqitjeve. Rrëshqitjet ndodhin për arsye të disa faktorëve nga pikëpamja gjeologjike. Nuk ka asnjë rrëshqitje që të ndodhi për një arsye, me përjashtim të sizmikës, tërmetit, e thënë nga pikëpamja gjeologjike. Ama në pjesën e një sërë faktorëve ka, duke filluar nga forma e terrenit, gjeomorfologjia, në arrën e Gurrës është një hinkë, përbërja e terrenit, janë mollasa, quhen inerte, të çimentuara me materiale ranore, argjilore, copëzore, të cilat nuk janë të solide, nuk janë të forta. Janë ndër strukturat që akumulojnë. ujin, po dhe e lëshojnë. Në pjesën e Arrës Gurrës, duke filluar nga dhjetori i vitit 2025 dhe deri në shkurt të 2026-ës, kjo hinkë ka marrë kapacitetet maksimale të ujit, të cilat kanë shkaktuar mbingopjen e kësaj strukture dhe kanë dhënë këtë lloj fenomeni. Pyetja juaj është e drejtë, a, a merren këto? Patjetër, zona në fjalë ka fenomene që janë regjistruar që në vite 60-70. Më fal, jam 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 dakord, por e përsëris, edhe nga pikëpamja besoj e autoriteteve, marrja e informacionit gjeologjik është bazike, nuk nuk diskutohet. Dhe shpeshherë pranë shërbimit gjeologjik këto informacione jepen dhe të update-ume. Po për rastin në fjalë është kjo arsyeja kryesore. Nëse vetëm për ta shtjelluar pak e ndoshta edhe për ta përmbyllur se besoj çështjet u trajtuan, që erozioni nuk është që është një ngjarje që ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh gjithandej. Ndoshta zoti Çako mund të bëjë edhe një përshkrim të Atëherë, besoj që ne jemi që të gjithë dëshmitarë që ky, kjo stinë dimërore ka qenë një nga stinët më të më intensive me, me reshjet, qoftë muaj nëntor, por në mënyrë të veçantë muaj janar dhe shkurt, kanë regjistruar reshje të jashtëzakonshme në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Po kaq e vërtetë është kjo sa që ne kemi qenë thuajse në nivel emergjence nga veriu në jug, pothuajse që të gjithë lumenjtë kanë qenë në kapacitete maksimale. Ajo që unë përmenda më parë dhe më duhet ta theksoj është fakti që në një nga dokumentet më të rëndësishme të qeverisë shqiptare që është dokumenti për vlerësimin e riskut, rrëshqitja e dherave është një nga fenomenet që sjell fatkeqësitë natyrore dhe që është klasifikuar me ekspertë të nivelit kombëtar dhe ndërkombëtar, ndodhet në këtë dokument, ashtu sikurse edhe pesë fatkeqësitë e tjera që klasifikohen si risqe të shtuara që ekspozojnë vendin tonë. Në këto rrethana, natyrisht që ekspertë apo personat që do të duhet të japin fjalën e fundit janë inxhinierët gjeologë, sikurse e tha dhe drejtori, por është një fakt i cili është i evidentuar, pavarësisht nga milimetrat në një hapësirë gjeografike të caktuar, por intensiteti ka qenë i jashtëzakonshëm në nivel kombëtar dhe këtë besoj që e dimë që të gjithë. Faleminderit. Pothuajse edhe vendet e tjera kanë qenë të po kaq të ekspozuara, i gjithë Ballkani apo Evropa, edhe Mesdheu në mënyrë të veçantë. Mjafton t'u themi që Sicilia ka shpallur gjendjen e fatkeqësisë natyrore për shkak pikërisht të erozionit apo të të, të shkarjeve masive që i kemi parë që të gjithë. Shumë faleminderit gjithëve dhe mbrëmje të qetë. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Spak kërkon dënimin me 13 vite burg për Rezart Taçin nën akuzën për pastrim parash dhe grup kriminal. Prokuroria e Posaçme ka hetuar për përfshirje në një skemë financiare për fshehjen e mbi 18 milionë eurove të organizatave kriminale që do të pastroheshin në Shqipëri. Spak kërkon dhe konfiskimin në favor të shtetit të 18 milionë eurove të mafies italiane të biznesmenit në kërkim ndërkombëtar prej nëntorit 2021. Prokuroria e Posaçme ka kërkuar dënimin me 13 vite heqje lirie për biznesmenin Rezart Taçi, i akuzuar për pastrim parash dhe grup kriminal. Kërkesa u paraqit nga prokurori i SPAK Klodian Braho, i cili gjithashtu kërkoi konfiskimin dhe kalimin në favor të shtetit të 18 milionë eurove, që sipas akuzës i përkasin mafies italiane. Taçi po gjykohet në mungesë pasi ndodhet në arrati. Ai u shpall në kërkim ndërkombëtar nga SPAK në nëntor të vitit 2021, pasi u akuzua për përfshirje në një skemë financiare që synonte fshehjen e mbi 18 milionë eurove që i përkisnin mafies italiane Cosa Nostra dhe do të pastroheshin në Shqipëri. 18 milionë euro të mafies italiane Cosa Nostra u bllokuan në një bankë në Shqipëri në nëntor të 2021-shit. Sipas organit të akuzës, paratë dyshohet se janë transferuar dhe kanë qarkulluar përmes skemave financiare me qëllim shmangien e sekuestrimit nga autoritetet italiane. Sipas SPAK, Taçi me kunatin dhe shoferin e tij, Artur Balla dhe Bledar Lilo, në bashkëpunim me tre italianë, kanë organizuar një skemë për pastrimin e parave në disa vende të botës, përfshirë këtu edhe Shqipërinë. Tre italianët, së bashku me Rezart Taçin, po gjykohen në një proces që vazhdon tashmë në Itali. Ndërkohë, për këtë çështje, Bledar Lilo dhe Artur Balla janë dënuar përkatësisht me 6 vite e 8 muaj dhe 7 vite e 4 muaj burgim. Gjykata e Apelit të Posaçëm rrëzoi kërkesën e Erion Veliajt për lirim nga qelia. Gjyqtarja la në fuqi masën arrest me burg për kryebashkiakun e Tiranës, i cili kishte ofruar dhe garanci pasurore për të fituar lirinë. Në këtë seancë, Veliaj ka qenë i pranishëm në gjykatë. Pavarësisht se ofroi garanci pasurore dhe pretendoi që nuk ka asnjë arsye pse të mbahet në burg, Gjykata e Apelit të Posaçëm i rrëzoi kërkesën e Erion Veliajt për ta liruar nga qelia. Vendimi u mor nga gjyqtarja e posaçme e Apelit Nerina Kosova, e cila vendosi të martën të refuzojë kërkesën për zvendësimin e masës, duke lënë në fuqi arrestin me burg të caktuar më herët nga shkalla e parë e gjyqësorit. Veliaj ishte edhe vetë fizikisht i pranishëm në gjykatë, ku seanca zgjati për disa orë, ndërsa është mbrojtur të martën vetëm nga avokatja e caktuar kryesisht Valentina Teodorescu. Erion Veliaj u arrestua më 10 shkurt 2025, pasi akuzohet se së bashku me bashkëshorten ndërtuan një skemë korrupsioni dhe pastrimi parash për të përfituar në mënyrë të paligjshme nga fondet e bashkisë së kryeqytetit dhe ryshfete nga biznesmenë, kontraktorë të saj. Sipas SPAK, kryebashkiaku ka përfituar rreth 1 milion euro nga kjo skemë korruptive. Çështja ndaj Erion Veliajt dhe të tjerëve, pas disa seancave shtyrje, kaloi për gjykim me 9 shkurt të këtij viti. Gjykata e Posaçme e Apelit ka liruar nga qelia 4 prej anëtarëve të dyshuar të një grupi kriminal të arrestuar në janar në dyshimin se mashtronin qytetarët italianë dhe europianë përmes call centerit duke ju zhvatur paratë. Apeli zëvendësoi masën arrest me burg me arrest shtëpie për Emir Gjoligaj, Endri Gjata, David Qerimi, Elis Merkaj. Masa arrest me burg pa afat u la në fuqi për Hysen Xhepexhiun dhe Claudio Kaçupi. Sipas hetimeve të SPAK në bashkëpunim me autoritetet italiane, drejtues të këtij rrjeti janë tre vëllezërit, Agim Prekaj, Alfred Prekaj dhe Arjan Prekaj, të cilët janë shpallur në kërkim. Një pasardhës i Jasharajve në Kosovë mund të jetë presidenti i ri i vendit. Murat Jashari, nipi i komandantit legjendar Adem Jashari, po përmendet si kandidat përballë Vjosa Osmanit në zgjedhjen e presidentit pas 8 ditësh. Albin Kurti ka vizituar një ditë më parë shtëpinë e familjes Jashari, ndërsa emri i tij sot mori mbështetjen e parë edhe nga deputetët e PDK-së. 8 ditë ndajnë Kosovën nga data fundore e përcaktuar në Kushtetutë për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj ka deklaruar se një kandidat për president që i takon familjes Jashari çdo herë do t'i përgjigjej me po. Megjithatë, ai thekson se vendimi i takon kryesisë së partisë. Personalisht, vota ime është çdoherë pro familjes Jashari. Po, përtej kësaj i takon vetë kryesisë Partisë Demokratike të Kosovës që të jep një qëndrim të tillë. Familja Jashari është bërë pjesë e diskutimeve për kreun e ri të shtetit, sidomos pas një vizite mesnatën e të dielës të kryeministrit Albin Kurti në shtëpinë e tyre. Kurti pranoi se kanë biseduar edhe për çështje politike mes tyre. Biseduam për zhvillimet politike, biseduam për shumë çështje, mirëpo natyrisht që zgjidhja është në mesin e këtyre tri subjekteve politike. Fillimi i javës ka qenë i ngarkuar me takime mes Kurtit dhe përfaqësuesve të partive opozitare, që nuk kanë deklaruar ende ndonjë emër konkret, duke lënë hapësirë mendimit se mes tyre po shkohet drejt një marrëveshje. Madje sipas Kurtit, nga bisedimet me ta u kuptua se askush nuk kishte ndonjë zell për të shkuar përsëri në zgjedhje. Nga krahu tjetër është presidentja Osmani që ka shprehur ambicien për një mandat të dytë. Deri më 4 mars 2026, presidenti i Kosovës duhet të zgjidhet në kuvend. Ndryshe, vendi shkon në zgjedhje të parakohshme, që duhet të shpallen brenda 45 ditëve. Fjalimi i Edi Ramës në Bordin e Paqes dhe denoncimi i pretencës së Hagës për Thaçin pas Beogradit ka mërzitur dikë edhe në Tiranë. Sali Berisha e quajti neveri fjalën e kryeministrit shqiptar në mbrojtje të krerëve të UÇK-së dhe gjithçka pas çoroditjes së kreut të PD-së nga takimi i Ramës me Trump në Uashington dhe dështimi i skenarit me Ramaduro që kishte ngritur në autoparlantet e tij mediatike në Tiranë. Vizita në Uashington dhe takimi me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhemb ende në Partinë Demokratike. Duartrokitjet e Trump kanë neveritur vetëm Sali Berishën, që nga selia e tij sulmoi fjalimin e fortë të Ramës në mbështetje të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. E patë? E dëgjuat, e keni parasysh? Shkoi në bord dhe aty mbajti një fjalë neveri si askush tjetër. Pra, është i damkosur si langaraqi i komunitetit ndërkombëtar. Që Berisha del kundër Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës kjo ishte e provuar, më herët me vepra tani me fjalë. As skenarët me Ramaduro dhe karton të zi nga Brukseli nuk janë më diçka e re dhe as e besueshme. Por në një moment doktori u tregua i sinqertë me demokratët, mos shpresojnë më se Ramën ia heq as Trump, as Brukseli, as SPAK dhe madje as vetja. E qartë, Edi Rama nuk hiqet, nuk jep dorëheqje, Edi Ramën nuk e heq dot drejtësia, Edi Ramën nuk e heq dot komuniteti ndërkombëtar, por atë do ta heqin shqiptarët, do ta shembin atë njëlloj si kultin satanik të Enver Hoxhës. Tani duhet t'i shpjegojë militantëve në kilometrin e fundit se si do e rrëzojë Ramën me molotov e fishekzjarre. Java e kaluar sipas Berishës ishte revolucionare, por mbi 80% e shqiptarëve nuk identifikohen me dhunën e nxitur prej tij. Sondazhi javor në ABC News tregon se 4 në 5 shqiptarë refuzojnë dhunën e protestave të Berishës. Po i njëjti numër e quan të dështuar tezën gati 6 mujore të Ramaduros, ndërsa një shumicë mendojnë se tezat e tij tashmë janë të pabesueshme, ndërsa ai vetë autori i izolimit ndërkombëtar të Partisë Demokratike. Katër në pesë shqiptarë, apo 80% e tyre refuzojnë protestat e dhunshme të Berishës, sipas sondazhit Zëri i Shqiptarëve në ABC News. Madje, pas me molotov dhe fishekzjarre, nuk i shkon më as gjysma e demokratëve, ndaj dhe vetëm 12.2% vijojnë të besojnë se dhuna e doktorit e rrëzon Ramën, një sinjal i fortë braktisjeje, që doktori e ka kuptuar shpejt, ndaj dhe nga e shtuna në të hënë, zmbrapsi grupet e armatosura drejt selive socialiste. Ju garantoj ju që për të shpëtuar lëkurën e tij, do të donte që t'ia digjnim pesë herë selinë e Partisë Socialiste aty ku është. Por, ajo nuk do të ndodhë kur don ai. Por po kaq shqiptarë mendojnë se Ramaduro ka vdekur, 78% e thonë se vizita e Ramës tek Trump rrëzoi legjendat e doktorit me Maduron. Këtë nofkë që doktori e ka hequr nga fjalori këtë javë, i besojnë po të njëjtët që i shkojnë nga pas në protestat e dhunshme, 12.7%. I vetmi i izoluar në Tiranë mbetet Berisha, 50% e shohin si një vetmi personale, 14% si izolim dopio të doktorit që po merr me vete dhe Partinë Demokratike, kurse 35% të tjerë refuzimin e ndërkombëtarëve për të takuar Berishën e shohin si sinjalin më të qartë se Shqipëria nuk po kthen kokën pas nga doktori 83 vjeçar, por po ecën para drejt Bashkimit Europian. Përpara është një tjetër protestë, ajo e 28 shkurtit. Doktori ka paralajmëruar se do të jetë kryengritja më e madhe. Por kush e beson? 41% thonë se Berisha s'ka kaos, por s'ka as njerëz. 36% thonë se ka kaos, por s'ka njerëz. Kurse 23% po ashtu bien dakord se ka kaos, por Berisha nuk është më i besueshëm kur vetë ai kërkon të luftojë korrupsionin. Dhe mes vizitës në Washington tek Trump dhe molotovëve të vetmisë në Tiranë, Partia Socialiste e Edi Ramës u rrit gjatë javës me 0.7%, kurse Partia Demokratike u rrëzua po me 0.7%, të dyja brenda marzhit të gabimit, por nëse një parti socialiste në mandat të katërt qeverisës po rikthehet në kuotat e zgjedhjeve të fundit të 11 majit, Partia Demokratike pas 13 vitesh opozitë ka humbur 8% të mbështetësve brenda vitit, një sinjal i fortë se shqiptarët kësaj radhe në masë e besojnë vërtet se e shkuara e Partisë Demokratike nuk i sjell më të ardhme. Një ditë më parë në Këshillin e Mandateve, anëtari i saj Gazmend Bardhi u bë protagonist për deklaratat e tij publike kundër armikes së tij të madhe personale dhe politike dhe rivales direkte në qarkun e Fierit në zgjedhjet e 11 majit. Por qëndrimi i tij ka ndryshuar si nata me ditën, kur bëhej fjalë për raste të ngjashme më parë si ai. për Sali Berishën. Por edhe për Sali Berishën, Gazment Bardhi ka ndryshuar aq shpesh qëndrim saqë është e vështirë të kujtosh gjithë akrobacitë e tij. E vështirë, por jo e pamundur, por mbi të gjitha le të ndjekim Andon Kellon. Zoti Gazment Bardhi erdhi në Fier si i madhi Gaz Bardhi dhe iku nga Fieri si mbas Gardhi. Nuk është thjesht metaforë, por ajo çfarë evidentoi pak ditë më parë deputeti i ri nga Fieri, është në fakt çfarë bën në politikë Gazment Bardhi prej pesë vitesh. Duke nisur nga dita e fundit, në mbledhjen e Këshillit të Mandateve, Rregullores dhe Imunitetit, Gazment Bardhi ishte burimi që citonte fjalët e prokurorëve, deri tek pretendimi se prokurorët kishin deklaruar se krimi i organizuar kishte kërcënuar dëshmitarë në favor të Belinda Ballukut. Siç u shprehën dhe prokurorët, për persona të përfshirë në krimin e organizuar apo jo, kanë kërcënuar me jetë dëshmitarë në çështjen Balluku. Por deklaratën që Bardhi pretendon ta ketë thënë prokurori Dritan Prençi, SPAK e përgënjeshtroi nëpërmjet Top Channel. E dyta, imuniteti. Në kohën kur SPAK kërkonte heqjen e imunitetit të kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berishës, Gazment Bardhi, pas miratimit në Kuvend, ishte kundër. Vendimi antikushtetues i Kuvendit ndaj Sali Berishës, miratuar vetëm me votat e Edi Ramës, pa arsyetim dhe prova, është akt i mirëfilltë politik. Shpërfillja e Kushtetutës dhe ligjit në rastin konkret, është standardi më i keq i vendosur në një shoqëri demokratike. Dy vite më pas, kur SPAK kërkoi heqjen e imunitetit të zëvendëskryeministres socialiste Belinda Balluku, Bardhi pa u shqyrtuar çështja, solli raportin pro për t'i hequr imunitetin. Drejtësinë. Pra ata nuk ishin të gatshëm, kështu u shprehën, që të votonin pro kërkesës për dhënien e autorizimit nga prokuroria. E treta, kapërcimet gardh më gardh në Partinë Demokratike. Gazment Bardhi nisi karrierën e tij në politikë si këshilltar i grupit parlamentar, e më pas falë Lulzim Bashës si sekretar i përgjithshëm. Në vitin 2021, ai u katapultua drejtues politik në Elbasan. Veç humbjes, Bardhi aty la dhe inviktim, socialistin Pjerin Xhuvani, një vrasje që kumboi më fort pas përçarjes në Partinë Demokratike. Gazment Bardhi lufton për të shpëtuar shpirtin e tij, por të zbardhë pak rolin e tij në vrasjen në Elbasan. Me përjashtimin e Sali Berishës nga Partia Demokratike, Bardhi u rreshtua krah Lulzim Bashës, duke nisur edhe një betejë të tij personale ndaj Sali Berishës. Ai madje vuri edhe një bast me veten. Nëse zoti Berisha do të jetë kryetari i Partisë Demokratike dhe kandidat për kryeministër, unë mbyll karrierën time politike si përfaqësues i demokratëve. Beteja me doktorin shkoi edhe më thellë, nuk quhej më Sali Berisha, por babi i Xenit, jo më kryetar, por non grata, jo më lavde, por llogari për viktimat e Gërdecit, përfshi edhe një akuzë ndaj Flamur Nokës për një vilë 760.000 euro në Lalëz, për të cilën sot Noka është nën hetim pasuror nga SPAK. Në betejën e rithemelimit, Bardhi akuzoi Berishën për lidhje me krimin e organizuar, Suel Çelën. Unë nuk flas në telefon me Suel Çelën, ky individi që e kemi pas përballë në zgjedhjet e 25 prillit, thërret drejtues të Partisë Demokratike në Elbasan dhe i vendos përpara formularin për nënshkrim. E di dhe Flamur Noka, se ka qenë përpara dy ditësh. Pas Kuvendit të Rithemelimit, bashkë me një padi në SPAK, kërkoi llogari edhe për financimin e saj. Që shpenzimet dhe faturat e mitingut luksoz të 11 dhjetorit do të ishin publik për opinionin publik, madje do të informonte qytetarët shqiptarë dhe demokratët se kush ishin financuesit e mitingut luksoz të 11 dhjetorit. Edhe më 8 janar, ndërsa mbështetësit e Berishës protestonin jashtë, Gazi ishte brenda. Edhe në betejën e vulës, Gazi nuk ishte në krahun e Berishës. Të gjitha faturat e kësaj lufte edhe sot i kanë paguar e vijojnë t'i paguajnë demokratët. Por kohët ndryshuan, me të parë se shumica kaloi nga doktori dhe rithemelimi, gardhin pavarësisht luftës e kaloi edhe Bardhi, duke i çuar aty 20 deputetë të cilët më vonë, në zgjedhjet e vitit 2025, as nuk do të ishin më në lista. Bardhi u gradua pa votë, kryetar grupi parlamentar, nënkryetar dhe drejtues politik. Në betejën e fundit të Fierit, Bardhi solli humbjen më të katastrofale të Partisë Demokratike, por me sa duket doktorit i vlen Bardhi vetëm si humbës. Meqë po më pyet mua, gjykoj se e ka kryer me dinjitet dhe e përmbush me dinjitet atë detyrë. Abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale dhe po në kohë reale na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Juli Krisafi vjen vetëm pas pak me edicionin qendror të lajmeve. Ju ftoj ta ndiqni.